فرحة تضوي قلوب والكل غنى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلوا وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده فلم دريمي تقوم فتم الله وتدريشم صلوات بمحمد صلى الله عليه وسلم mbi shokët e tij dhe familjen dhe ata që ndjekin me të mirë deri në ditën e Kiametit. Do të përmendim në dersën e tretë për këtë libër që kemë marrë dersën e parë këtu ditën e dill dhe një apo një pjesë asaj këna kemë marrë. Sot është pjesa e tretë e shpjegimit të librit Juz'un fi Nifaq nga Hoxha Ali Khodair Al Khodairi, Allahu an. Allah i lëroj prej burgut i cili e ka përmëlet këtë libër prej, lib prej fjallëve të djetarve dhe kena tekste ku sot do të përmendim alarmimin prej munafikave. Ku ka përmend një fjallë të gjatë të Shekhu Lissam, i më të imi e së i cili e konë ispravum dhe një prej djetarve i cili ka njoftë këtë qështje mësmiri dhe i ka shkru me dy libra që flasim për imanin në veçanti, në të cilat libra e ka shpjegu me hadithin e Gjibrili sallallahu aleyhi wa sallem, edhe në librën tjetër e ka qëpjegu me imanin si tërsi. Dhe kur qëpjegot imani normal se pati të rdut me kalu hoxha me qëpjegu që në e një fakut. Dhe këtu ka përmend qështje dhe regula të sinat kanë të bëjnë me munafikat. Apo sot dhe të flasim me në lidhje me këta në një transmitim që të fjalve të hoxhës Shekhu l-Islam Ahmed ibn Tejmije rahimahullahu ku ka fol për ata se sa duhet njëri me pas kujdes të alarmon të dije se kush është munafik duke pas parasysh se Allahu subhanahu wa taala ka marr për si për këtë çështje në Kur'an dhe u ka treguar muslimanëve se kush është munafik Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka pas listë të munafikave. Madje munafikat në Medinë kanë qenë shumë kur ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas luftës së Bedrit janë shtuar edhe më shumë. Njerëzit të cilët pretendojnë se janë musliman, ama e fshihin kufrin. Me pa po, kufrin vetë dhe kena përmendë se këto njerëzit janë të rrezikshëm për Islamin edhe muslimant. Dhe kena përmendë në dersin e parë se ato janë as të rrezikshëm sa që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe në Medinë u ka qall xhamin kur kanë dashur të organizojnë ato të nifaqut. Dhe kena përmend se kë organizim i nifaqut pas uh, vdekjes së Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pas vdekjes së sahabëve vetëm se shtu të njerëzit organizimi lidhja që bëhet edhe fokusimi i njerëzve أبو بزيمة في <applause> المبكرة، إنivial أشتوى، عند هذا كم في الإسلام ابن تيمية رحمه الله يسيرنا ليبرنا فتاوى من الاستتات، فأخذ دشنا ترتينيا، ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة. ual ibadat al mukhalife lil kitab wa sunnah fa in bayan halihim wa tahzir al ummah minhum wajib bi ittifaq muslimin sot nyohja imamte bidateve zot nimi katash ne kosurvite kan shkuat ka ndodhen kët ummet te kat imamte bidateve apo të them munafikave njerëzit asaj kanë prodhu më të madh tir por shemun se ndalmi me folë vetëm për një munafik prej munafikave më të mëdhej të këtij ummeti i cili është uh, Abdullah ibn Saba mjafton Abdullah ibn Saba qon yahudi i Yemenit i cili ka pranuar Islamin për ta luftuar Islamin dhe ka qenë sebe për vrasjen e dhëndrit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dy herë dhunë Nurainit të Uthmanit radiallahu anhu wa arda dhe për ka qenë sebe për vrasjen e Aliut radiallahu anhu dhe ka qenë sebe ai për shpikjen e rafidhive që janë sot në Iran, në do një. Një numër i madhë i njerëz që përkacohen në islam, që luftojnë islamin sot. Dhe nëse flasim vetëm për gjehëm Ibni bëni safonin, i cili e konë pjestari këtë umeti, dhe nëzënës prej nëzënësave të jahudijes i cili e ka helmua, he po e ka, ka bon, sihrë, ma sallallahu alaihi wasallam, sallam. Në këto e në konë të organizumë, në të organizum dhe këto mund është mi konsideru qdo her ura dhe dora e zgjat e armishve të fes. Ajo që një hap nëse janë të përpara në një luft që e bën, janë për mes monafikave. Andë e thot se ata njerëzi të cilët e këndushtojnë libri në Allah dhe së në të në për Amerit, sër Allahu Aleyhu Sallem, inna bejanu halihim wa tahdhiran umët i minhum, wajib. Du të kuptojmë se Kjo është obligim fetar që të alarmot umeti islam, nga ato njerëzi të të me emra, bit të faqil muslimin me pajtimin e të gjithë muslimanëve. Bit të faqil muslimin me pajtimin e të gjithë muslimanëve, sahabët të kënë kry këtë rol. Dhe e ka pas përsi për Muhammedi s.a.s. dhe e ka organizu për mes Hudhejfe ibn Jemanit këla përmen, radiallahu anhu ardha, i cili ka qenë përnar i sekreteve të Muhammedi të thallallahu a.s. ka shkua a.s. në herat, dhe ai ka mbet me listën e munafikave. Një fjalë të vetën e Sheikhul Islamin Taymi rahimahullahu thot në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas shumë munafika. Por se kur Allahu është kërcënuar edhe u ka ndodhur që u është kërcënuar dhe u ka ndodhur ajo për luftave dhe sprovave dhe se u ka ndodhur që ashtu sikur që i ka lajmëruar Allahu në Kur'an janë pendu një numër i madh i munafikave. Janë pendu për një më Një numër i madh i munafikave dhe kanë mbetë vetëm 17. Nga Allahu Gjellewala është kërcanu. Për ndaj e shefë se Medina, nuk ka pasë më nevoj që Muhammed i s.a.s. të luftot direkt të Se kanë metë një numër i vogër, janë izolua ta. Kë Allahu Gjellewala në Kuran përmen, a wa la jaraun ennehum juftanu fi kulli amin mërëtën au mërëtën, a nuk e shohi munafika që ata së pravohën nga në Allahut, gjdo vit, njëhera po dy, kur thiren për me shko luft. Në kone pejamerit së salim ka pas mobilizime, dhe ata janë thirë, Dhe se normal, kur i kujtojt më puna e luftës, a e nuk e beson, e din se nuk ka gjenet për ata, a e nuk e beson, e din se nuk ka problem për ata, edhe i kujtojt kjo qështje, katastrof. Juftenune fi kulli, e min më rëten o më rëten, jenë qdo vit, një hera po dy, dy herë. Hatta, thot dhe risa, kjo umet i islam, janë të pajtimit të gjithë, إذا أشتريت إمام أحمد رحمه الله أن الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك تشكاش ما يداش تتيو إمام أحمد ابن حنبل نيريو يتسلي أجران ذا فارت هذا هن إتكاف أش ما يداش تتسى نيريو يتسلي فلات بر إهتار تبيداتت شكرا نكون سلافة ابن تيمية رحمه الله برمنس إمام أحمد يشدفت برنيارزت تتسلت فلاسين ما إمرا ذا بإمرا ذا ترقوين سكوشيان i thartë të bidatit. Kush janë? I thartë të një fakut. E se musliman du të me pasë një trup dhe mekanizm të cilët du të merën me këtë qështje. Dhe me i detektue, me i zvolue sekretet e mund në fikave që mbrapa ata mos në dikoj në umetin islam. Dhe ne ka me përmenë në lëzër të të Për Ameri sallallahu alaihi wasallam apo edhe sahabët kanë treguar për etherë se do të vjen koha kur munafika ka më pas edhe njerëz që flasin në mund të munafik alimi lisan munafika që flasin e emër fes dhe imam Mahmedi ka në vet a është më mirë të foret në këtë rast për i thtar të bidatit dhe njëri të veqot për këtë pun apo të falë në maznate edhe të agjeron edhe të bat njëri mirë dhe të ban etikat në gjami fe kale idha kame wa salla, wa ataka fe inna ma huri nëfsi e të kishtë në interesën e ve kër i kanë bas gjedhet imam të mështimam se kër imam Ahmedi Allah në rinjallë neve me ata rahimehullah ai thot njëri u falet agjeron dhe bën i atika fa inna ma huwa li nafsi qta e bën për veten dhe nëse ai flet për i tartë bidatit ather inna ma huwa li muslimin wa hadha afdal dhe kjo është për gjithë muslimanët dhe kjo është më e mirë kur ai ndon veten dhe flet për çështjen e nifakut dhe për çështjen e bidatit أتعرف هذا أفضل فبين أن النفع هذا عام للمسلمين في دينهم ومن جنس الجهاد في سبيل الله صد شيخ الإسلام ابن رحمه الله مجدد ذا نترى هذا إمام أحمد سدو صحيح برتجيث مسلمان وأن هذا من جنس الجهاد في سبيل الله هذا سكير شبه الله يتجهاد الله إذ تدحير سبيل, سبيل الله سبسبع فيس الله سبحانه وتعالى ذا إرغس الله ذا الله dhe largimi i zulumit nga feja. Wa udhwanihim ala dhalika wajib, të cilët armiqësin këtë fe është obligim fetar. Nuk është njëtë vëllëzër armitsimi i kësaj feje për njërëzve të cilët nuk përkacohen këtë feje dhe armitsimi i kësaj feje për njërëzve të cilët janë mjeshtër të kësaj pune. Në ka njërëzve që janë mjeshtër e kësaj pune, të cilët takohen ma ata dhe ato dinë se si më me servue dhe mja u vjedhë me ndjetë muslimanve. Kështë i razëkshëm. I të mu'minin, Kjo është pastrim i rrugës së besimtarëve. Wajibun bi ittifaq al-muslimin me pahtimin al-kit muslimin është Wajib po leçesh wajib. Kjo është më e mirë se do pun tjera më bën njëri. Kjo është më mirë se më bota do pun tjera besimtari. Wa dafi baghi haula. Dhe se besimtarët duhet të kenë njerëz dhe mekanizma të mbrohen nga këto njerëz. Wa udwanihim tasilat kan armisi wajibul kifayati bi ittifaq al-muslimin ash obligim fetar farz kifaye. Qërë dhe thonë farz kifaje? Farz kifaje do me thonë që nëse një qytet për qytetjeve të muslimanve, një fshat për i fshat të muslimanve, nuk e kryoj një person, apo disa persona sa ka nevoj të këtil të cilë do të meren me këtë punë, atër të gjithë vendi janë gjyna qarë. Atëherë, i gjithë vendi janë gjyna qarë. Farz kifaje, u a gjip kifaje, si kur namazë i gjenazës, që nëse një anë prej muslimanve vëdes, dhe tjertë nuk e falin gjenazën ati, në atë vend të gjithë janë gjyna Edhe në këtë rastë,

dhe prishja e fesë nga ana e këtyre njerëzve është më keq se prishja e armikut luftar. Çe lufton Islamin me me shpatë apo me armë apo me zjarm. Për këtë rast thot Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah se mbrojtja e fesë Islamit përmes dërseve dhe dijes dhe alarmimit të muslimanëve dhe detektimit të munafikave dhe i thotë bidatit kana shumë më e fuqishme dhe më e nevojshme në këtë rast, se edhe vetë mbrojtja e muslimanëve nga ana e armikut i cili vjen për të shkatërruar muslimanët. Dhe na tregon këtu argumentin. Min ahli al harbi fa inna haula idha stawlu lam yufsidu al-qulub wa ma fiha min al-din illa tab'a. Do të na armiku vjen për të luftuar me armë, me zjarm, direkt ty, ata nuk kanë mundësi më ufut në zemrat e muslimanëve. Dhe dhomë shumë më pak. Wa amma ulaiq fe hum ju fësidun al kulube i ptida a. Thëtë këta, të, të cilët janë munafika, dhe i thartë të bidatit, ju fësidun al kulube i ptida a. Këto i prishin zëmër të njerëzve, fjellimisht. Endrojnë njëri, unë njerë. Dhe zërë të është zë? për ashtër pytje. Kush ishtë a i cili i mur 700 vetë nga lufta u hudit? A e adhë një besimtartë? نمدينة غبي عمري صلى الله عليه وسلم إمورا أذت آه أبي ابن سلول اللي يصير يشتبه كيف اسم مسلم عنه يصير محمد صلى الله عليه وسلم إن ندر إن دار إن نماز إذا لا محمد صلى الله عليه وسلم عايوا أمورا با ذا إلى الله كنقدر أستجمع يكش كوش يشتاي يصير با كيش بارت إن فرمات كعب ابن شريف قدر محمد صلى الله عليه وسلم كوش يشتاي يصير إن زت إذا عربت إذا يهوديت Kundra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe u tregon se sa kanë armatim, se sa janë muslimant, se sa janë të fuqishëm këtu më rraf. A nuk kishin munafikat? A nëse i shtot kësaj u vëzhgar. Se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas njerëz të dijshëm munafik. Nëse i shtot kësaj, se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas njerëz të dijshëm dietar, edhe munafik, elhamdulillah nuk ka pas, e kemi se shtot umetit islam brapa ku na nuk e kemi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gjall as Abu Bekrin as Omer ibn Khattabin as Uthmanin as Ali radiallahu anhum ajma'in atar shtot belaja kti umeti kur ti shtohan ku shtu largimi nga koha e wahid shpalljes kur na jun arabe se dina kret kur na kuranin dhe hadithin se morna vash kret kur na shumë sene prefes nuk e dina ina shumë të islam atar shtot asaj Ajo se një pjesë e madhe e njerëzve kanë instaluar mrenda umatit islam. Njerëzit e tillë të cilët do të flasin neve në emër të fesë, apo nëse nuk kanë instaluar mish, shejtani ka instaluar njerëz të tillë, të cilët japin shpjegime të ndryshme nga feja islame. Në në veçantë të vëllazër, Allahu subhanahu wa taala ka botë të tillë Kur'anin që në Kur'an të ketë argumente mutashabihat, argumente jetë qarta jo të prera. Dhe ata të cilët i kanë zemrat të smuta shkojnë te ato argumente të cilat nuk kanë të prera. Argumente të dëshimta, i lexojnë ato argumente dhe ata mundon me dhon shpjegime dhe për fat keq ka raste ku në mesin e muslimanëve ka të tillë u minkum sema'u lahum o musliman ka për juve të tillë të cilët i ndajojnë ata. Wal murjifuna fi al-madinati dhe al-madina ka pas Allah edhe në atë vakt njerëz që kanë bë panik sot ato nuk ka sot edhe sot ka? i ha ja udhzua po, po kujdes bëse kjo ka me ndodh, ajo ka me ndodh, kjo ka me ndodh, panik e madhe, frik e madhe futën të njerëzit. Nuk kime mujtë me baj këtë, këtë fej, shumë e kjo fej, Kimu u lodh, djali ri e ala, su në falë 5 vakë në vazin ti, su ne ban këta, su ne ban, e kështu më radhë. Kjo, në start, në njëherë futët, dhe këto e ato fara dhe maja e një fakit të njerëzit, që ndikon negativisht të njerëzit, andaj du më urujt të të ردود <سؤال> من إلى أن قال درس ابن تيمية رحمه الله ولهذا أول ما بعث الله رسله أنزل عليه الكتاب برندايك سندي بارتي كازبريت تترجمت الله سبحانه وتعالى الله كازبريت ليبر أبات ومكث بمكة ذا عليه الصلاة والسلام كان بيت مكة لم يأمره بالسيف الله سكأ وذروه معامل صلى الله عليه وسلم من wa hajara wa sara lahu a'wan ala al jihad dhe pasi që ka bëu hijrat në Medinë Muhamedi sallallahu alaihi dhe sallam pas pas 15 viteve obligohet me të bëj jihad. Do të thotë duke krahasuar ata se ar armiku i cili lufton direkt në trupin tan fizik është shumë më i lehtë se armiku i cili lufton në fe. Me po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka pas kët obligim prej Mekës edhe pse në Mekë elhamdullah s'ka pas munafika. S'ka pas shans, me pas munafika se munafiki se, dëron, se duron që të ekin. Me, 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 duru të jakin, që tekin, burgun, kërcënimet, problemet, e kështë më rafë, me, ratë, me ke, i ka pasë këtë ta. Me për në Medine, kur muslimën kënë bështet, e në veç anë pas luftës e bedrit, jenë frigue shumë prej jo besimtarve, dhe kanë pranu islamin prej dëshirës apo gjithë dëshirë gjithë në dëshiras edhe prej interesit kan pos, dh, prej luft, dh, be, dh, që kanë pas dhe prej luftës dhe intrigave dhe që ata e në mundu mbra pa mi fut në mesin e muslimanve. Andaj thot, e ada u dini në uan, armiste fesja në dylloj, ku farën o mun, munafikun, qafira dhe munafika, الله اكوردوم محمد صلى <applause> الله عليه وسلم تتلفون جاهد الكفار والمنافقين تتندبر نبات دي محمد صلى الله عليه وسلم اودركم يام جاهد الكفار والمنافقين لفتي كفيرات المنافقات ايش منافقات والمنافقين واقلوظ عليهم فاذا كان اقوام منافقون يبتدئون بدعاء كردية سديسابري منافقة منافقا سبيكين بدات تسلا لأن كنت أستمع لبرنا الله وبلسانها ويلبسونها على الناس إذا من دون يوم فتيل ولم تبين للناس فسد أمر الكتاب أتى بريشة بونا لبرنا الله وبود إلى الدين لندريشوت فيا إسلام كما فسد الدين أهل الكتاب سيكون شيش بريش فيا إثارة قبل قبلنا مهرت بما وقع فيه من التبديل الذي لم ينكر على أهله ت شوم برينيرز كون إثارة لبرت نكن شرطوه për ndryshimin e librit të Allahut, u idha kana aqwamun laysu munafiqin lakin lakin sam'una lil munafiqin. Atë kur dihet se një pjesë e muslimanëve nuk janë munafiqë krejt. Po tash duhet patjetër të vëllazor me ditë një gjallë se ka prej muslimanëve njerëz i naiv ata që nuk e dinë këtë se ne quhen sam'una lil munafiqin. Njerëz që ndëjojnë munafiqat. Dhe kjo është një ndër mekanizmat më të mëdhej që e përdorin e përdor shejtani kundra muslimanëve. O min kum se ma ule lëhum, ka në mesin tua e njerë që i ndëgjojnë ata. Vetë veshë e vëdëzër, kër ndëgjën, thashe thënëme. Kër ndëgjën, fjalë, ndikohët njerë. Njerë ju shkris e Allahu gjellë e ka thëmë për njerën, u khulli ka l'insanu daifa, dhe njerë ju shkri kriju më i dopt. E dopsi e njerë në është në ta se kër ndëgjën, dhe qka ndikohët prej asaj. Kër ndëgjën, dhe qka ndikohët prej asaj dhe vetë rasti si rast ndikon. Dhe vetë rasti si raste, ndikojnë në mesin e muslimanëve. Andaj këto munafika ka pas për tëra, që kanë thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ya adil ya Muhammad, banu i drejtë Muhammad, para mendoj ndikojnë Ndikoi në këtë Apo kanë dashur me thonë munafikat se ke familjen e vet e rrun nuk e çet luftë. Të parë, andaj Muhamedi sallallahu alajhi wasallam parti ka çit luftë, Hamzën, Aliën, etj. Për familjes vet sallallahu alaihi wasallam. Dhe tira prej sendeve të shumë që mundohën me gjithë vrima ata, të këtë muslimant dhe me i bëha të muabete që vija që janë të rëzikshme për islamin dhe muslimant. Dhe ka thonë në vazhdim, il tepe sa alejhim, emruhum ju përzijet puna e fejsë. Dhe ka në mesin e muslimanve me të të që i ndëgjëj munafikat, hatta dhannu qawlahum haqqa dhe mendojnë se fjalët e munafikave janë hak mendojnë se fjalët e munafikave janë hak kur nuk ka mendime të qarta do të thënë kur ne sot kur nuk ka shpjegim të akidës të tauhidit të sunnetit madje kur nuk ka dhe alarmim prej munafikave madje sot vëllazërna në shumicën e rastave, e ki kigojnë mshelt Nuk mund me më fol me emra sepse muslimanët akoma s'kan mbrin atë drejtë të kulturës të Islamit që ka qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam civilizimi dhe kultura se njeriu ka kundërshtuar me emër dikana atë në atë kohë edhe nuk aspe dhe nuk ozon as për gibetet e shpifjes. Por e ka pas qëllimin të filan bidatin që e ban, sot nëse përmej me emër që o dunja e nuk që në kom, nuk, nuk ullet kur mu. Nga se ki përmej me emër ato. Dhe problem është të muslimant këto, se ndemi i bëhe. Po, kjo duhet pa tjetër të realizohet. سكرت كاتون الله جل وعلا ولو خرجوا فيكم ما زادوكم الا خبالا بوت كيشين دال نميس يوين لوفت منافيكات اتا فتم سي يو كيشين ولا خلالكم يبغونكم الفتنه اتا ايش نفوت نميس يوفا ايش فتنه وفيكم سماعون لهم لان نميس توا يقام مسلمان تسلت اندجوين اتا نكثر تجث ونميس توا يقام مسلمان të cilët janë muslimanë për një me i kanë besuar Allahut, sema'un lahum dhe këto ju duan janë materiali, plastolini që e ndrejshin sendet munafikat. Brumi i muslimanëve me të cilët punojnë ata janë muslimanë të cilët nuk e njohin shumë fen. Janë muslimanë emocional ndonjëherë shumë të janë, dhe ato shkënin prej të emocioni çati. Janë disa muslimanë ndonjëherë që e dojnë shumë pasunin, shkënin prej të pasunie çati. Janë do musliman që shumë dëgjojnë, shumë shofin ata, dhe i, i hollojnë do sejnë shumë, i stërhollojnë do sejnë shumë, janë ato njështë të cilët dëshirojnë muslimanë perfekt, anë një të, të perfekt nuk ka, dhe shkëj një kapin u dhecit muslimanëve, apo pe amenë, sallatë sallam, apo sahabët i thënë, po po ma e din filan rastin, po po ma e din këta, edhe kjo ama, po po, e kështu më radhë, dhe më thonë, të lafdrojnë njërë shumë, qesin ava, mështë të rëdzojnë ti, i përdorin të metodata. Jebgun e kumul fitne. Ata të shërujnë me bëhë fitne në mesin e uve. Dhe kanë bëhë, Lazar. Ata kanë bëhë fitne në mesin e muslimane. Fitne të mëdhatë të, të silat nga të silat dridhët kodrat. Fe la budde edhe min bejani hali ha ula. Andaj thëtë shekullu islami më tejmi, rahmanullah. Andaj e kina obligum fetar na të ashpjegojnë muslimaneve gjendin e këtëre njerëzë. Kush janë këto njerëzë? Se këto falen zbashku, e këto me tekbire falen, e këto kanë mjekra, e këto kanë kapuqë, E këto kthehen ka kibla. E këto kanë namaz vëlla, ka pas për tyre që kanë namaz. Subhanallahu. Këto njerëz njëjtë kanë, shihet të besimtarëve aty thua subhanallahu. Edhe defekti i njerëzve të udhëzuam vëlla është se ka dobësi, dobësia e njerit të udhëzuam është ai pasharlloku që e ka në fillim kur udhëzohet, kur mendon se mashallah xhami janë kët njerëz besimtar të mirë dhe kët nuk rrin asnjëni dhe janë kët të drejtë dhe ti kur sprovohesh dhe bash eksperiment, objekt i eksperimentit një jetë, e kështu më raf, dëshfrosh katastrofë dhe ka për njëzë biletet që të vjojnë. Apo le largohen nga ullëzimi islam, apo le nga gjami, apo le largohen për, për i gjematit e kështu më raf. Andaj nuk ka nevoj me, me, me pasë silu eksperimente, por se omër me një khattabi, radi Allah, edhe shok të veti ka së Edhe kjo është normal. Jo me sinë të të më dojë, dhe Dhe këta e ka bo Sufjan e Theuriju, rahmehullah, dhe e shefte ku është njëri ju, ku është në bujari, ku është njëri në trimri, ku është në guzim, ku është në thonje të vërtetës, a ka hatër në fejnë Allahot, apo nuk ka hatër fejnë Allahot, gjëllë u ala. Nëse njëri ju, vatë kështë atër, shumë letë, belil fitnë të biha ula, thot i bintejmija, rahimë Allah, fitnja që ndodhë me këto njerëzi, e adhamu fa inna fihim imana, është me madhe, me kanë avlazat, me këto njerëzë të cilët, lehum, që fa inna fihim imanan se këto njerëz i kanë iman ju jimu wala tum çna do të më dashët e këto është edhe zëra e mjeshtria tash këto vjen pa puna akides a njëri cili është i smut prej munafikëve nuk është munafik a është musliman me kon zëra do të më nimut aty po do të më musliman është hala është e tash këto shumë prej njerëzve nuk dinë me për këtë dallim ato ja bëra ai munafik nuk janë njëjtë A njeri që është manipulu për i munafiki dhe munafiki original, a ta, i gjithë dhe që ti përpara para këta, vajnë tanë. I cili është pasherë, nuk di, nuk ka lezu kur anë, nuk di i di kur thëtë, i cili është Iran ranë pa ka koka i herë, i cili du të më objekt eksperimenti, du të më djekë pa tjetër, dhe në thonë, a, që ka bona? E së të mërvesh e mirë tje. A i nuk të mërvesh. Koftë në grupe, koftë në njerëzi, qoftë në hoj ka ndajon çoft në i thon bilati tek shumë a as dimi dallu ato sen çu thot mjekra mjekër kapuçi kapuç kibla kibla namaz namaz edhe kështu më rraf edhe në, nëse veçan di ai munafiki si munafik e ka zërin e mirë, apo ka diçka të madhe për islamit ha, a atë puna edhe ma mirë shkon apo e dëngjon arabë mirë, apo ka zën ders apo është orator sikur që ndodhu vllazër dhe është ndonjë mimber për mimbereve në televizion për televizioneve dhe ka atë pasus, e ndikin ata atë rbot, gjendja dhe më keqë. Fa inna fihim imanën ju gjibu më walatuhu më kadë dëkhalu fil bida i min bida i munafikin. Thot, ka për njerëzë që janë fut në bidatë për bidatëve bida bida të munafikëve. Që ka vëllë zërë, që e kërë shikaudh islamin të imi, rahme Allah, që e lidhë për në bidatë për munafikat. Nga se në kohën mrapa, kjo punë është gërshetu kështu. Punë e bidatë për munafikat, jenë bëhë kështu, zbashku. është gërshetu kjo qështje. Fe inë në fihim, në mesin e ka njerëzi, من بدع المنافقين بريبيداتا المنافقين التي تفسد الدين تسلت ابريشن فان فلا بد من التحذير عند دوت مي على رمو مسلمان مي ثم مسلمان ما كيدس نغا كيو بداته فان اقتضى ذلك ذكرهم وتعيينهم فشيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله واجدم اذا نسى دوت مي برمن ما امر افضل وان اقتضى ذلك ذكرهم اذا نسكيا

mi po ka njerëz që mendojnë se kjo është udhëzim. Edhe këto nuk janë munafika, po janë njerëz të mërsmut, që nuk kanë mësuar sa duhet. Vetëm se jam armenia diku ina për njerëz se kjo është udhëzim. Wa anna khair, edhe se kjo është mirë. Wa anha dinun wa lam takun kedhalik. Edhe mendoj se është punë punë fes, ajo nuk është e tillë. Wa bayanu hali wa hadha wajib bayanu hali me qlutu fi alhadith wa alriwaya. të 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 shpjegohet kjo çështje është më e rëndësishme se të shpjegohet transmetuesi hadithit التدريات الإسلامية والزر، أشترجو برا برا، ترجمتو سردية، وما يقولتو في الرأي والفتية ذاك أن بعض أبلجيم التدريات الإسلامية ترجموا كش جابان مفتفا، كش جابان نمدية فاس، وما يقولتو في الزهد والعبادة كش بري رجال رجابان نزهد نعبادت، وإن كان المخطئ مجتهد مغفور له خطأه، إذن سئي اشتفال جناي تالله سبحانه وتعالى مثعتا دوت برنامج الترجمات. جبيمي اكن يريو ماجور على اجتهاده اذا نسير كو شبرليم پر اجتهادين اوبت فبيان القول والعمل الذي دل الكتاب والسنه واجب وان كان في ذلك مخالفه لقوله وعمله ومن علم منه الاجتهاد السائق فلا يجوز ان يذكر على وجه الذم والتأثيم فتقام نسيو زدن هر مندوت ش ديكوش پر نيرزوا مگابوا ان اجتيحات تزم بوداليب پر مندوم منافق اورجينال përmendëm njerë që ndikohet për ati, përmendëm njerë i cili transmiton fjallë të muslimant, dhe përmendëm njerë i tash i cili ka bo i qtihat, në njësë ere për meseleve. Ku ka ka në kone e selefit të dhezër, ku janë shtu bidatët, edhe munafikat ka, pa, po, ka raste për imamve të selefit dikush, në një mendim për mendimime ka thonë si kur filoni, ka ka buaj. Nuk përmenet së është bidat nuk përmenet së është i keqë, ka bo i e vetë, a i parë përmenet se fjala si, si fjala është gabim këtë. Fjala si fjala është gabim krejt. Dhe ai mbet si imam dhe hoj, por fjala si fjala është gabim krejt dhe duhet tregohet fjala dhe vepra ku libri i Allahut dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na tregojnë neve se kjo është gabim dhe e kot. Sikur që është transmetuar për shembull vëllazë nga vet Ibn Taymi rahimehullah se ë uh, jehenemi do të ndalet është transmetuar kjo një fjalë edhe pse vërtetë as se ka thon Shekhu islami i Timi apo është kthinga ajo. Mi po çe ndodh që ka kështu, duhet më tregu ata. Se kjo është mendim kështu, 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 kështu. Dhe kjo nuk arzon Ibn Timien, rahimahullah. Kjo nuk arzon Ibn Timien, rahimahullah. Sot nuk duhet të shaut ky person dhe tregos është i keq. Se Allahu ja ka fal gjinain, bel yajibu lima fihi min al-iman wa at-taqwa. Bel duhet të duhet ky person për imanin dhe takvallokin që ka dhe ata se ky person i krijon obligimet e Allahut subhanahu wa taala. وان وان علم منه النفاق كما عرف النفاق جماعه على عهد رسول الله صلى صل الله عليه وسلم مي پوناسكرا نفاق سكو تشكاپاس نفاق نكونه بيغامره صلى الله عليه وسلم عبد الله بن ابي بن سلوذيرت اطهر دوته پرمنه امرأة تريغون ابو سيكو تشكان پاس رافيديد عبد الله بن سبا نتنجاي شمت ابو عبد القدوس بن حجاج محمد بن سعيد المصلوب لاكاپاس نكون سلفه نيرزت اثلات يان ورا Muhammed ibn Sa'id al-Maslub wa Lazar, o ka qenë njëri prej munafikëve që ka shpërndarë këtë bidatën e të xehmizmit, e kanë krizu muslimanët. Në shesh. Apo Ja'd ibn Ibrahim ibn Khalid al-Qusayri, prej ditën e Bayramit ka zbrit, prej hutbes ka thonë, "Dhahu taqabbal Allahu dhahayakum, Allahu pranoftë ve qurbanat e prajat." Para njerëz. Duke dashur të tregu se këto janë kon fabrikat të nifakut. Këto janë kon fabrika, nifakut që kanë prish fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. E kanë prish fen Allahu xhallahu ala. Me undaj me tregu vetëm për Xhehem ibn Safanin që ashtu e ka vrarë muslimant. Allahu ta i ka dhënë fetva njëri një prej muslimanëve të mirë në thojza atë vakt në Afganistan në sotshëm, ka shkuar me shkijet është bëaj kontra muslimanëve 12 vjet. 12 vjet kontra muslimanëve ka luftuar me fetva të Xhehem ibn Safanit. I cili ka ndruqur fen Allahu subhanahu wa Nuk e kanë hoxhë por ka pas gojën e madhe oratorë kon dhe kanë ndikuar në fenë Allahu xhallahu ala gati në çdo kapitin për kapitinave në meselen e imanit në meselen e cilësive të Allahut në meselen e kaderit edhe të tjera për kapitinave të të islamit kanë ndikuar negativisht andaj thot Muhammed ibn Said al-Muslubi wa hadha yuthkar bin nifaq permanent nifaq وإن إعلن بالبدعة ولم يعلم هل كان منافقا أم من المخطئ أن ذكر, ذكر بما يعلم منه فلا يحل للرجل أن يقف وما ليس له به علم لا يحل أن تكلم في ذلك الباب لا قاصدا ذلك وجه الله وإن تكون, وإن تكون كلمة الله العليا دين الله تطي بن تيمير رحمه الله قطر عصر سناء شو أن ضغط تطي أنيري تسلي أمردة يورا من فول الله دو الله مفول E jo me fol se ko inati di kanë që ja ka marr shtëpinë për shembull, më thonë për pivetës ta, ë në biznes të vetën ja ka prish ndonjëherë, me xhet ja ka marrë kështu më radh por duhet me fol për Allah se filan në punën se ka të mamë. Në të më folë për Allah, se filan në punën se, se të mamë, se thotë kjo, si kur gjihat fi se bilila. Për të nëngritë fjarë në Allahut, dhe të jetë fjala e kufrit me vogla. Kjo të më konë besimtarit, kër folë për dikan, nuk ka gjunatar. Me thonë për shemë, filani ka filan bidatin, nuk ka gjunatar s'ka problem. Por me hime folti, jashtë të bidatit në biznis më ka lëshu këta, më ka bo këta, më ka bo këta, së në interesan një dhe kjo punë. Në dhe në interesan puna e fesë. Se puna e fesë është më rëndësishme se gjithë gjo, nga kjo, për të cilën flasim në tashë dhe falim në, në varët nga kjo, puna e gjenetit tonë. A shkojmë nesër në gjenet? Apo jo. A shkojmë me pi nga pe Ameri, sëra vasëllëm uj, apo shkojmë me pi nga do imam për imam vë dëvijimit? E ku dojna me shkuet? Fë men të kelleme fi dhe i kibik i ri ilm, dhe kush fol për to meseli pa dhije, është për gjuna qarve. Sikur që është puna e kadijes, dëshmitarit dhe muftijes. Ka thënë për Ameri sallallahu alaihu sallam, alë kudatu thelathë. Ka dhijetja në trelloj. Ka dhija gjikaci. është trelloj. Ka dhija një finnar, dy ka shkojnë në zemë të gjëhenemit, wa qadin fil janna dhe janë shkon në xhenet رجل علم الحق وقضى به فهو في الجنه. يريتش يدير هاكون ذا جيكون ما هاكون كي شكون جنات ان شاء الله. قضيه ابو خوجه ابو مفتيه. يريتش يدير هاكو، ذا جيكون ما تا، كي ان شاء الله. نجنت ورجل قضى للناس على جهل، لن يريتش يجيكون يرز ما يرونت. قضيه. يفتفون يرز فهو في النار يحن جهنم، ورجلا علم الحق فقضى بخلاف ذلك، لن يريتش يدير ذا كن dhe kundërshton hakun dhe i gjykon njerëzve të kundërtën, ai është në zemrën të xhehenemit, prandaj Allahu zot këtu dëshmitari hin, muftia dhe kadia, edhe dëshmitari që e jep dëshminë vet. Ose edin, e din ekipa me si të tua, ose nuk e din. Ka mund të ikim dëgju veç. Kan thonë njëri valla çështu ndodhe, edhe thotë, po njëjtë është bë, sikur më ndaxhu, sikur më pa, po nuk është njëjt. A ekipa me si tua? Jo se kum pa, ata nuk fal. Mos fal për një meselë. Edhe puna e dietarit, te kadia apo te muftia qe jep fetva duhet me njoft çështje në mirë po ndryshe shkon në në xhehenem dhe Allahu xhelal ka thon o i çikini besue ku nuk ka uamine bil qist ngritni drejtësinë në tok shuhada alillah dëshmitar të allah qulu ala anfusikum aw il walidain ana nesh shkon dra vetes dhe prindërve tuaj dhe akrabave tuaj i një kundanijen au fakiren, fa Allahu e ula edhe nësë është pasur, Allahu ka për parësi, rast, فلا تتبعوا الهوى ما ابشن ان تعدلوا الله وان تلو وتعرضوا فان الله كان بما تعملون خبيرا ذا مستيش ترنبروني في عالت والكذب، هو الكذب ثاتي بن تيمية ذا اللي شاش برمينكتو اشترينا والإيراد وكتمان الحق ذا لارجيمي نجا شبرايا الفرطيتس سيكون تكار نحديث نفرطيت صلى الله عليه وسلم البائيان بالخيار دي جروبة بالت شو بنشد بليري مزبتي kanë zedhje. Ma lem sa na, e lem jefteri ka dhe nuk ndonë me zveti, fe insat dhe wa uabajjena, nëse janë të sinqertë me zveti, dhe e tregojnë dopsit e artikullit që e shesin, buri ke fi bej Allah e bërra qëtë me zveti. Nëse ata nuk janë të qartë në shqitblerje, apo në iman, apo në shëqëri, apo në martes, për shemë, nëse nuk janë jenë sinqertë njërës me zveti, atëherë, muqita lahuma fi bej e hima, ka thënë për Amerës o Salim, nuk ka bereqet. Pra këtu lindë, puna e një fakët. Andaj, a njerë i cili flet në emër të fejës për njerëzit, duhet të ketë njetin e pasat për Allah, të flet me drejtësi, për të ngritë fjarën e Allah më tokë, për të rëzue fjarën e kufrit, nuk duhet me folë nga riaja, nga syefacia, e asë nga ajo që njerëzit që ka flasin. Dhe, dhe njerë ju nëse flet kështu në emër të Allahut, është për mujahidëve në rrugën e Allahut, është për njerëz që trashëgojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj ka ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë el ghibatu dhikru ka akhaka wa huwa yakrah. Të folë gibet është të folë për vllain tan një zgjo, çaj e urrë. Thotë Ibn Taymi rahimullah, nëse ti për një me e ki vlla musliman dikan, dhe ti flet për fenë e tij, për fenë, jo për dunjën e tij, ai nuk do më i dhunë. Edhe nëse i bile. Edhe nëse i Për shembull Allahu. Nëse një hoç del me i thartë bidatit, del me një hoç i cili i ishan mujahidat me ata. Ne na thënë se ai fina në hoç që ka bë këta bidat ka bë. Dhe thënë se ai ka bë gabim këta. Unë nuk kam gjuna hiç as Edhe me emër dhe mbiemër nëse e përmeni ata. Nuk ka kur një farë gjunajnë ta, vetëm se një jetin nuk, jo interes, nuk me pasë për Allah. Jo për dhe një interes për interes tëve. Nuk me të ta, se filoni e ko këta, Dhe ai nëse i dhënohet të thonë këtë rast po gibet vetë u bën këtë rast se nuk ka është prezant, nuk është gibet kjo. Thotë Sheikh ul Islam Timi, sepse ai nuk duhet të u hidhru për një gjë të cilën ai e bën. Nëse unë fetar ish bëj një gabim, për shembull, këtu në këtë rast, bëj gabim fetar diçka. E ju e përmendni ata, nuk ka kur gjë. Ajo nuk ka problem as pak. Edhe nëse hidhrohem këtë sepse muslimani i vërtet nuk hidhrohet për një gjë, thot Timi, rahimehullah, muslimani i vërtet nuk hidhrohet për një gjë e cila ka të me Allahun e të tjerë se i dhrohesh në këtë rast, ki problem, je i smut në imanin ta. Që ka shumë raste vëllezër zot nuk udhzohen 100%, janë smut në zemrat e veta. Mi po thash edhe një herë, duhet besimtari me kon preciz, mos mulçu mbrapa, po edhe mu valla mu 79 të më ka bëkta. Edhe mu më ka bëk ta, të Edhe mu më ka bëkta, s'ta intereson ne vesh, ç'e ka bëj ti. Ne dhe na intereson puna e fes. Në fe nuk guxon filan njeriu me bëkta. Andaj thotë Ibn Taymi rahimullah, wal akhu huwa al mu'min wal akhu al mu'min in kana sadika besimtari kur është musliman për nime i drejt në iman lam yakrah ma qultahu min hadha al haq ai nuk hidhrot nga haku dhe vërteta që Allahu e dënë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam wa in kana fihi shahadatu alay edhe ne sosh dëshmi kundra ati wa ala dawi edhe kundra njerëzve të vet bel alay e kumu bil qist besimtari vërtet andaj vëzhgat ta matna sicilin prej neve këtu vetëm tashona Nëse na flet dikush për neve në emër të fesë, për fe, se filloni gabimin e bëna, nuk duhet të mohithrua as pak. Gabimi jonë është. Ne e kemë bërë gabim dhe të s'ka problem. Por nëse fillon me hin hak, tjetër është me tjetër. Wa yakunu shahidan lillah. Andaj besimtari thotë nuk duhet me ngurun këtë as është dëshmitari Allahut, wa law ala nafsihi, edhe nëse është kundër vetes, كندرا برندر ذات ذات كندرا تافر ومتى كره ذلك الحق كان ناقصا في ايمانه نسعي او رين اتر إيماني كتدبت ينقص من اخوت اخوته ذا ايمانكت من بقدر ما نقص من ايمان إيماني, إيماني من مونغون فلم يعتبر كراهته من جهه التي نقص منها ايمانه ان كراهته لما لما لا يحبه الله ورسوله توجب تقديم محبه الله ورسوله عند الله عند الله وپیغامر صلى الله عليه وسلم والله ورسوله هو حق ان يرضوه انا الدين فلاح الله وپیغامر صلى الله عليه وسلم الله انا أشت ممير مير ما كناش سمي كناش الله صلى الله عليه وسلم كتموتي ما تبين نيته نيوه اش مير ما كناش se mi kinash njerëzit thumë qad yuqalu hadha lam yadkhul fi hadith al-giba pas thot mua me thon se kjo nuk hin hiç në hadithin e gibetit lafdhun wa ma'na as me fjal as me kuptim dhe se kjo është kuptimi i vërtetë i fes Allahut, subhanahu wa ta'ala andaj vëllazë duhet patjetër na ta mësojnë afën Allahu xhallahu ala sikur që kanë qenë muslimanë të parë në këtë fe duke i alarmuar njerëzit nga i thartë bidatet nga munafiqat nga kurthat që i bëjnë ata Andaj vëllazër, ne ka përmend neve fjalën Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu se do të aprishin fen, rruza, rruza, disa njerëz, kur do të vinë në Islam për njerëz që nuk e njohin xahiletin. Pastaj të duhet me njëoft kush janë munafikat, kush është grupa e munafikave, çka punojnë ato njerëzi, çfarë se ndi u bëjnë ndam muslimanëve, si ja afrojnë me të tjerë, si e devijojnë rrugën e Allahut, saqë Allah zot në këtë ummet kanë instalu çasi lloj munafikash të gatshëm me ja undru shtratin muslimanëve krejt. Vardhari rjedh me miliona vite nashti kasolunit e poshtë. Ata janë të gatshëm ja kthitë ka vrotok. Mos Janë të gatshëm. E përmendi këtë shembull se kjo është mjeshtri dhe zotësi që e kanë ata dhe instalojnë në mesin e muslimanëve. Andaj duhet mesimtar të më me qenë siçel dhe më i tregu me alarmu, më i tregu se filan grupi e bën këta, filan instalimi e bën këta, filan sendi e bën këta, që me lejnë Allah të ndërës të arshme, do të i përmendin ndështë adhe nëse من رأس إمرأة قروبة فوزنيرز تصلت إبو انتصينا نومية الإسلام وصلى الله من نبينا محمد وآياته دعوانا أن الحمد لله رب العالمين هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوسي فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي